sepse duke qenë se kemi të bëjmë një organizat politiko-ushtarake, fetare, Islami e dënon vrasjen e vetës. Absolutisht. Dhe e pranon dhe e quan e konsideron shahid dëshmor atë që vdes në rrugën duke luftuar për atë dheun dhe për fen. Dhe mos harrojmë që këtu kemi luftë fetare në radh par. Por edhe kombëtare. Pastaj kombëtare. Pra janë bashkuar të dyja bashkë. Dhe asnjë antar, asnjë besimtar nuk do ta vrisë kur veten. Prandaj kemi një gjë që besimtari është në këtë moment, ja e sinuari është sërish i fituar. Pse? Sepse ai besimtari që shkon në luftë sipas konceptit islam, në rast se e vret armikun është i fituar, po edhe në rast se armiku e vret atë prapë është i fituar. Po se shkon në xhenet. Është kjo. Jo, kjo është ideologjizimi që nuk ja dalin dot zionistët që ta shkatrojnë zionistët. Dhe kemi një problem që po të njëjtën rezistencë, siç po bën Hamasi, kanë bërë në Poloni gjatë luftës dytë botërore hebrejt në getot hebreje të Polonisë. Në getot hebreje të Polonisë ata organizuan një ushtri të rezistencës, një forcë të rezistencës vetë hebrejt kundër gjermanëve dhe kjo funksionoi për të 4 për të 5 vitet e luftës atje. Dhe luftuan në këtë mënyrë dhe në fund përfundoi që Gjermania humbi luftën, u shuaj nazizmi, pra ato heroizuan me Holokaustin. Kurse ata erdhën dhe ata që luftuan atje erdhën dhe krijuan shtetin Izraelit. Pra, krijuan këto organizata terroriste në Izrael. Bandat, dhe këto organizata terroriste krijuan shtetin Izraelit. Pra, shteti Izraelit është një shtet i lindur nga terrorizmi dhe si i tillë dhe ka vazhduar me terrorizëm. Dhe tashmë ka mritur kulmin e vet të terrorizmit që po bën. Ndaj po, muslimanëve. Po shkojmë drejt fundit luftës jo, Marlin të pakten... Absolutisht. E shpreja në kryet radhës që fundi, unë e shoft largët fundin e luftës. Kemi akoma, do më sa, para pak ditësh, të pakten Joav Galant, Ministrin Mbrojtjes, apo i luftës së Izraelit, u shpreh se neve i kemi larë hesabet me Hamasin, Hamasin nuk ekziston më. Ndërkohë, sot shofim eksponentin më të lartë të Hamasit, që është lideri politik dhe ushtarak, politik i Hamasit dhe ushtarak i brigadës, Izudin El Kasam, i cili ndërmer një ndërluftim nga distanca zero, siç shprehen terma ushtarak, me forcat e IDF-it, madje i arrin që të plagosi rënd edhe një ushtar të Izraelit. Prandaj që nuk jemi në pikën jo, që kjo do të mbyllet. Po të shohësh mediat izraelite, të gjithat janë për çdo ditë minimalja në ditë në Gaza, në gjithë territorin e Gazës janë 2 ushtarë izraelitë të vrarë dhe 4 të plagosur. Do të thotë që ka një forcë që ekziston. Do të thonë që ekziston kjo forcë. Ka një rezistencë. Vazhdon të mbetet edhe pas. Vazhdon edhe pse thotë që Hamas i shuar dhe do të kemi një vështirësi që nuk është vetëm Hamas që lufton atje. Është rezistencë popullore. Është Xhihadi Islamik, është një organizatë pra janë disa, janë bashkuar diçka, edhe fronti i popullor për Palestinën i është bashkuar. Nga hyn atje. Mos harrojmë ne po flasim për Gazën. Ka filluar zjarri i luftës edhe në Bregun Perëndimor. Dhe deklarata e Netanyahut ishte që neve duhet majmë sa më gjatë në pushtet liderin e Fatahut, Mahmud Abbas, që neve të kemi në kontrol të Bregun Perëndimor, pasi po ndodhi një intifad apo një luftë edhe në Bregun Perëndimor, atëhere do kemi luftë me tre fronte. Dhe kjo pastaj do sjelli qarje nga veriu, mbase sepse Hizbullahu është futur, do më thonë, në një luftë më të avancuar, duke pasur parasysh edhe pajisjen e Hizbullahut me nivel më të lartë, armatimesh se sa Hamasi, duke mos qenë izoluar si Hamasi në Gaza, por me prurjet e atij korridorit të aksit të rezistencës, siç konsiderohet nga Irani, ka patur mundësi që të ketë një përballje më të fortë me IDF-in. Lufta në Gaza do të përfundojë atëherë kur mos ketë më palestinezë në Gaza. Kjo është. Vetëm atëherë do të përfundojë lufta në Gaza. Hezbollahu çfarë do të bëjë në rastin konkret dritan? Do kemi një hakmarrje le të themi të për shkak të kësaj. Do të bëjë të njëjtën gjë që bëri. Apo Irani çfarë? Kur u vra Ismailania, pra në ditën që kur u vra Ismailania, Hezbollahu ishte ai që reagoi, Hezbollahu dhe Houthit reaguan duke goditur Izraelin me raketa. Kemi një ndryshim midis ta gjërave se edhe Izraeli godet Hezbollahun dhe Houthin me raketë, por Izraeli godet popullatën civile. Dhe deklaratat e Netanyahut, të cili i kërkon popullatës civile në Liban që të ngrihet kundër Hezbollahut, do të thënë që çdo lloj aktiviteti tjetër ushtarak i ushtrisë pushtuese izraelite, unë nuk e quaj IDF, sepse IDF është ushtria mbrojtëse e Izraelit, ai nuk është më ushtri mbrojtëse, por është ushtri pushtruese, është IOF. Izraeli. Çfarë tregon kjo drejtan që ky i kërkon
Tregon që ngritet kundër Hezbollah do ju vrasim. Nuk ka më, e para tregon që nuk ka kapacitet ushtarake. Nuk ka kapacitet ushtarake. Për të mundur direkt vetë Hezbollahun, dhe është ajo që thot Marlindi që shikon ne do ju vrasim gjithëve derisa juve të ngriheni. Pra do vazhdojmë masakrat ndaj civilëve derisa juve të ngriheni ndaj Hezbollahut. Dhe kurse Hezbollahu godet vetëm objektiva ushtarak në Izrael. Dhe ka treguar një gjë kjo luftë e fundit që deri para fillimit sa lufte, deri vjet, të gjithë mendonin, gjithë bota mendonte, edhe neve, përfshi edhe mua, që Izraeli ishte një nga vendet më sekretive të botës, pra që nuk dihej se ku ishin njësitë ushtarake, ku ishin përqendruara. Dhe shumë njësi ushtarake të Izraelit nuk dihej se ku qëndronin. Ku në brenda Izraelit, pra nuk dihej ku ishin bazën. Ishin po, ka qenë miti, shumë sekrete. Miti i Izraelit. Ndërsa, prej hyrjes e Hezbollahut në këtë konflikt, nuk ka mbetur më njësi izraelite pa u dekonspiruar se ku ndodhet. Dhe të gjitha këto janë goditur nga Hezbollahu. Pa Hezbollahu tregoi që ka bërë një punë të mirëfillt zbulimi ushtarak, duke zbuluar kudo ku ka ndodhur, ku ndodheshin njësitë, grumbullimet ushtarake, çdo zyrë, çdo vend ashtu. Pra e zbuloi më nxorë zbuluar Izraelin në momentin që i nxjerr zbuluar këtë sekret ushtarak. Ti e nxjerr të dobët, ti nxjerr. Je pa mundsin. Jo po, u thye edhe miti me 7 tetore. Ato po, po gjithçka u thye. Por e para që kanë nxjerr zbulimet tashmë e godet. Objektiva ushtarak dhe do vazhdoj ta godasi, do bëj një të njëjtë siç bëri kur u vrau Ismail Hania që goditi objektiva ushtarak, do vazhdoj sërish godasi objektiva ushtarak dhe nuk ka për të ndryshuar në rrjedhën e vet lufta midis saj. Po, në logjikën do të vazhdoj po. Sepse i intereson kjo luftë me Hezbollahun, i intereson edhe Izraelit. Sepse siç ka thënë mbarova punë me Hamasin, ndërkohë që atje vazhdon dhe për të mbuluar të duhet hapi një front tjetër. Po ai ka kthyer vendin e ka kthyer në bazë ushtarake. Po Izraeli pas ushtarak, po, gjithsesi, jo në këto nivele. Në këto nivele ka qenë punë nuk e parë. Është, shikoj, një vend i cili mbushet me koloni. Aktualisht ka dhënë 37% të. Jo, kam qenë, kam parë, kam vizituar kështu. Koloni. Pra një vend që funksionon me koloni, kolonizatorët janë pjesë e pushtuesit. Ose kolonizatorë, koloni janë pjesë e pushtuesit kolonizatorë, pavarësisht se rrimë rroba civile. Është pushtues. Pra kjo tregon që duke nisur që nga kufiri 67-s, që nga gjysma izraelite dhe këtej, komplet pjesa që përfshin nga Tel Avivi dhe këtej, janë teritoret pushtuara palestineze. Që konsiderohen të tilla edhe nga organizata e OKB-s. Dhe çdo kush që është vendosur në këtë territor, është pushtues. Qoftë ai civil, qoftë ai ushtarak, është pushtues. Nuk ka asnjë dallim në këtë mes, e përcaktojnë rezolutat e OKB-s, pra nuk e përcaktojmë neve. Kështu që është pushtues. Prandaj edhe shteti